Sa herë e ke lutë Allahun, Allahu me ta dhonë një zemër të mirë, të pastër. Ai ke zgat durt dhe ke lutë Allahun subhanallahu, ai ke zgat durt drejt qiellit dhe ke thonë o Zot më ka prish zemra ime. Më jep një zemër të re e cila të njëson ti ja Rab, që të njeh ti ja Rab, që të don ti ja Rab, që të nënshtrohet ti ja Rab. Më jep një zemër, ndroma me këtë zemër që e kam. Ai ke bën kët. Ai e mundue, ai ke lutë Allahun subhanahu wa taala, që Allah të të ndron zemrën tënde që e ke me një zemër të mirë që e don Allahun subhanahu wa taala. A peshe thot, a e vërtetove se krimi është prej teje? Ti nuk jaj cili mundohësh, ti nuk jaj që lutë prej Allahun subhanahu wa ta'ala që Allah të të ndroj zemrën të për një zemrën të mirë. Po në qatë zemrë që ja, me qatë të në tonë që të shkësh drejtë Allahun subhanahu wa ta'ala, do të thotë në esencë të ti su pa e përpi që as pak. Në esencë të këto janë krejt iluzione dhe mendime, ama në praktik nuk ka, thotë se ti nëse drejtohësh drejtë Allahut, nga dalë Allahu vjen drejtë te të vrapu.